Unë jam Lisa Kapiti, jam në klasë të 4, në Aleancë Franceze, biqë nga viti 2018. Ne këtu mësojmë shumë gjëra të reja për kulturën franceze, për shkrimtarët, për muzikë, për kuzhinë e të tjera. Unë gjithashtu ndjek edhe kurset në gjuhën franke. Unë jam shumë e lumtur tani që mund të komunikoj pak në frëngjisht. Faleminderit Aleancës Franceze që po na i ofron këto. Unë jam Nartë dhe jam në klasë të 3. Unë vinë në Aleancë Franceze me motrën time për të marrë pjesë në punëtori. Mama kam përgjuar mëse shumë të punëtorit me mësuesin Kazu. Neve në Kazu na kam mësuar shumë gjëra si të bëjmë origami, si të vazojmë dhe gjithashtu për vendin e ti Japonin të origjinës. Neve babe dhe mame na sjell shpesh në Aleancë për të marr pjesë në punëtori. Ne kënaqemi shumë në Aleancë Franceze dhe mësojmë shumë. Përshënditje, unë quhem Parisa, jam 9 vjeç dhe jetoj në Prishtinë. Mua më pëlqen shumë të vinë Aleancën Franceze, të bëj punëtori dhe ekspozita të ndryshme. Unë kam qenë në shumë punëtori dhe ekspozita të ndryshme. Mua më pëlqen të shkoj në punëtori, sepse më pëlqen puna në grup dhe më pëlqen të njoh fëmijë të ndryshëm. Unë kam qenë një punëtori me shef Kristofin që ai na ka mësuar si të bëjmë biskota për Krishtlindje. Unë falenderoj Aleancën Franceze që organizon punëtori të ndryshme për argëtimin e fëmijëve. Përshëndetje, unë jam Jan Madicaj, jam në klasën e dytë dhe i kam 7 vjetë. Unë në Aleancën Franceze kënaqna shumë se takoj shumë shokë dhe shoqe dhe marë pjesë gjdo gjë që ta përgatitin për ne fëmijë. Mëse shumë ti me kam pëlqyer punëtorit e artit dhe të kuzhinës. Përshëndetje, unë quhem Fojima dhe jam 7 vjeç. Unë vi shpesh në Aleancën Franceze, e cila bën organizon shumë punëtori për fëmijët. Unë kam marrë pjesë në punëtori në shef Kristofit, e cili na ka mësuar të bëj biskota për vitin e ri. Unë jam kënaqur shumë sepse bëj shumë miqë dhe argëtuem shumë në grup. Dhe i falenderoj Aleancën Franceze që mund të bëj gjithçka për argëtimin e fëmijëve. Merci! Merci Aleancë Franceze! Merci!